Mos arrojnë që janë ndër më moderne që uh, sot për sot forcat e mbrojtjes kanë. Ëh, ëh, Black Hawk janë të një, uh, le themi, shkallë përdërimi të gjërë, qoftë luftarake, qoftë logjistikë, taktike e të tjerë, njëkohësisht dhe dronët po ashtu sot është e ardhmë sot çdo gjë përkallon në ba. në le themi në sistemi teknologjike për të kursyer në mënyrën maksimale jetet e njerëzën në operacionet të ndryshme. Shqipëria ka shumë nevoj të fuqizohet dhe temi ose të të rrisë kapacitetet e dhe saj në fushën e kërkim shvetimit, në cilët shpeshe mund të përdojmë dhe për emergjenta civile. Shqipëria ka nevoj që të rrisë kapacitetet e dhe saj për forcët toksore, forcët dretare, mm -hmm. forcët arjore, pra forcët tona të rëmatosa. Në tërsi, për post transformimi që kam pësuar në të vite, ka nevoj për uh, modernizim. Ka nevoj për modernizim në paisje, ka nevoj për modernizim dhe për investim në burimet njëzore, dhe gjemë kërësore është që ka nevoj për ndërtimin, kjo është për mendimin tim, për ndërtimin e politikave të qëndrushme të burim njëzore, që do të thotë një ushtarak, një oficer, i cili trajnohet, një, një vëdhëm oficer, dhe nën në oficer, dhe ushtar profesionist, i cili me një rrugë karrierës, shteti investon në trajnimin dhe formimin profesional të ti, jo vëtëm diplomimi, Diploma është aja që ti të futës në reshtë. Dhe shteti duhet të kujdeset që kjo person, investimi që shteti ka bërë për të mësën, të kujdesi nëse mos, mos përfundoj, mos të dal nga sistemi. Dhe kjo bot duke i, i ofruar ato që ne të përmendu me parë, që dhe atë fjallën nga një qytetar që falimdejt për shërbimin të uve. Uh, Pytja fundis, uzina policjanit, mund të rikëthet, duhet të rikëthet? Absolutisht, duhet ishte rikëthet me ko për mendimin tim, duhet të rikëthet, mund të rikëthet shumë shpejt. Me uh, qa kosto? Ju atër... e një një shumirë edhe Edhe ato që farë ka mbedur? Uzina medret. e policanit, uzina e mjekzit, Shqipria ka përdor, dhe më thonë, Shqipria në ko, që në kohët komuniste, ka, për, ka përduar uh, Makarovi, ka përduar Kalashnikovi, ka përduar uh, dinamitin e tjerë tjerë. Tjer. Pra, që mos i përmendim gjitha, ka përduar lëndët plase, municionin dhe armën, mm -hmm. pra të bëjmë të thjeshtë. Tani, të gjitha këto, sot jenë a i karburanti i luftës dhe i konfliktin qdove në armatosur neve nuk duhet t'i prodhojmë të se mund të na duhen ne për të përbalë nëse një konflikt. Por e për t'i shqitur? Absolutisht pse jo. Sepse kjo të fu Shqiprin në një hart tjetër. Kjo të fu dhe Shqiprin në një hartë cilën ti nuk je vëdhem konsumatore e mbrojtjes për aliancen, po edhe kontribuse e saj. Dhe në fund ditë të shfarë ndodhë nëse ato që ndra hapen. Punësorë më shumë njerës, ka i zhvillim më të mathë të zonës, në themi të zonës. Për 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 dhe në si fund ditës ka të satarë më shumë në bugjetin e shtetit, Jo vetëm që mund të përdoroj, jo vetëm për mbrojtjen, dhe për shtager, por edhe për shkollat dhe për pra për, për, për gjithë këtë tjetër. Kështu që për mendimin tim, shpresoj që të bëhet sa më shpejt dhe mundur sepse është diçka që dhe të vetëm të thjesht do të gjejë jo vetëm forca ndëratoza, por shteti i Shqipëria dhe shqiptarët nga këto zhvillime. Ermalja Ure, shumë validitet. Mësi i kishte në studio është personi të kem sërish? Po tive për temat e sigurisë pa dyshim. A një fundjavë sa më të mbar? Gjithashtu faleminderit. Kemi pak publicitet.